Viti që nis me një promovim shumë të fort në turizëm, që është pjesëmarrja e Shqipërisë në standën në nivelin më të lartë në standën e panajerit të Madridit, që është Madridi i pari, panajeri i pari i vitit në fitur, me panajerin e dytë në Berlin, ku shkojmë me një lajm të shumë të rëndësishëm dhe një iniciativë të re, ku do të shpallet Shqipëria si vendi I nderit për gjatë gjithë vitit nga 2024 në 2025 dhe ku akti final le të themi I këtij promovimi do të jetë Marsi 2025, në të cilin Shqipëria do të jetë vendi I nderit në panajerin e Berlinit dhe në prill do të vazhdohet me Komisionin për Europën të Organizatës Botërore të Turizmit, që ka zgjedhur Shqipërinë, Tiranën më saktë si vendin e kësaj mbledhje të rëndësishme që bëhet një herë në vit për të parë herë kjo zhvillohet në Tiranë dhe që do të mbledhë në Shqipëri 40 ministra të turizmit të gjithë vendeve të kontinentit evropian. Kto janë disa nga risit që sjell si ligj, por kemi gjithashtu në, siç e përmenda, në kontekstin e masave për formalizim të sektorit privat, për deklarim transparent, qoftë për arsye të ardhurave tatimore, qoftë për arsye të sigurisë dhe qoftë për arsye të statistikave, disa rregullime për të cilat u ndoftoi ministrin e financave sepse është një bashkëveprim midis Ministrisë së Financave, Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit.